përshëndetje nxënës. Unë jam mësuesja Sherife dhe sot në lëndën e matematikës do të zhvillojmë një sinë mësimore shumëzimi i numrave. Libri matematikës 4, faqe 9. Janë dhënë dy shenja, dy figura. Dalemi dhe mendojmë se ku i hasim këto dy shenja. Nëse mendoni që këto dy shenja në matematikë e përdorim për të shumëzuar, atëherë ju mendoni drejt. Pra, në matematikë këto shenja apo simbole e përdorim për të shumëzuar. Me që jemi tek shumëzimi, rikujtojmë tani njohuritë e mësuara nga klasa e tretë. Kemi të dhënë numrin 279 herë 3. Së pari, sigurohemi nëse detyra është vendosur drejt në shtylla, pra njëshet në njëshet, dhjetëshet në dhjetëshet dhe qinëshet në qinëshet. Rikujtojmë që numri 279 është faktori i parë, numri 3 është faktori i dytë, numri 837 është prodhimi i numrave 279 dhe 3. E gjithë kjo pra është shumëzimi i numrave 3 shifror me një numër 1 shifror. Kalojmë tek shembulli i parë që është dhënë në librin e juaj. Fillojmë gjithmonë të shumëzojmë me faktorin e dytë, pra 3 herë 9, që është e barabart me 27. 7, a 2 në mendje, 3 herë 7, 21, plus edhe 2 në mendje, që bëjnë 23, 3, a 2 në mendje, 3 herë 2, 6, plus edhe 2 në mendje, që është e barabart me 8. Ky është shembulli pra që është dhënë edhe në librin e juaj. Provojmë tani së bashku fëmijë ta zgjidhim edhe detyrën apo shembullin e dytë. 5 herë 3 është e barabart me 15. 5 a 1 në mendje. 5 herë 2 është e barabart me 10. Plus 1 në mendje, 11. 1 a 1 në mendje. 6 5 herë 1, 5. Plus 1 në mendje që bëjnë 6. I keni të dhënë edhe dy shembuj të tjerë që mund t'i plotësoni në librin tuaj. Tani tek detyra e radhës, shohim pra që kemi të bëjmë me shumëzimin e numrave 3 shifror me një numër 1 shifror. Dhe fillojmë të shumëzojmë gjithmonë nga ana e djathtë, pra 7 herë 5 që bëjnë 35, 5 a 3 në mendje, 7 herë 3 21 edhe 3 në mendje 24, 4 a 2 në mendje, 7 herë 1 që bëjnë 7 edhe 2 në mendje 9 dhe rezultati është, apo prodhimi këtyre dy numrave është 945. Kalojmë tek shembulli i dytë. 5 herë 4 bëjnë 20. Ashtu pra, 0 a 2 në mendje. 5 herë 7 bëjnë 35, edhe 2 në mendje, 37, 7, a 3 në mendje. 5 herë 1, 5, edhe 3 në mendje, që bëjnë 8, 870. Kalojmë të këshembulli tjetër, 102 herë 9, që është barabart me 918, dhe shembulli tjetër, 138, herë 4, që është barabart me 552. Ju mund të vazhdoni në këtë mënyrë të zgjidhni edhe shembujt e tjerë. Kalojmë tek detyra tjetër. Shohim është e vërtet apo e gabuar rezultati. Kemi të dhënë detyrën 279 herë 3. 9 herë 3 bëjnë 27, 7 a 2 në mendje, 3 herë 7 bëjnë
21 edhe 2, 23. 3 a 2 në mendje. 3 herë 2 bëjnë 6, edhe 2 në mendje 8. Rezultati pra është 137. Është e vërtet apo e gabuar? E vërtet pra. Shohim shembullin tjetër. 179 herë 2. 2 herë 9 a bëjnë 2? Jo. Po 2 herë 7 bëjnë 5? Jo. Po 2 herë 1 a bëjnë 3? Jo. Atër shohim që rezultati është i gabuar. Kalojmë të detyra tjetër. Në rrathët të zbraz, shkruajmë shkronjat që i përgjigjen diagramit e pastaj ngjyrosim. Është dhënë detyra 79 herë 2, që është barabart me 158. Rezultati 158 gjendet mes qinshes 100 dhe 200, pra i përket shkronjes B. Me këtë lloj detyre mund të vazhdoni, apo me këtë lloj shembull ti plotësoni edhe shembujt të tjerë që i keni të dhënë në librin tuaj. Kalojmë tek detyra e fundit në librin tuaj, që është në këtë formë 86 herë 3, që është të barabart me 258. Shohim që prodhimi këtyre dy numrave, 258, gjendet mes qinshes 200 dhe 300. Në këtë formë mund të vazhdoni edhe ju shembujt e tjerë që janë të dhënë në libër. Kjo ishte e tëra për ju nxënës. Faleminderit për vëmendje dhe miru pafshim në njësi tjera mësimore.